Me andri, simboli mitologjik i diellit I shprehur në formën e kryqit të thyer nuk shkëlqen më. Ai ka mbetur poshtë themeleve të një pallati në lagjen 11 të Durrësit, që nga koha kur u zbulua në vitin 2005, teksa kryeshin ngërmimet për të hapur pikërisht themelet e këtij pallati. Mozaiku I rrallë, I cili daton në shekullin e parë të erës sonë, nuk e pengoi dot ndërtimin e objektit. Nuk e pengoi as lagja antike romake që u zbulua aty. Në atë kohë, por në të vërtetë edhe në kohët e mëpasshme, Instituti I Monumenteve të Kulturës ishte I mendimit se gjurmët e pasurisë arkeologjike të zbuluar nuk ishin të atilla që të pengonin ndërtimin. Përpjekjet u bën që një pjesë e pallatit të ndërtohej mbi kolona, me qëllim që të ekzistonte mundësia e hyrjes për të parë mozaikun. Por atë që mozaikut nuk ja bëri natyra, që e mbuloi 19 shekuj me dhe, ja bëri dora e papërgjeshme e njerëzit, duke lejuar degenerimin e tij në këtë gjendje. Një mozaik I rrallë 1900 vjeçar, flenë në beton dhe ujërat e ndotura, e askujt nuk I bie ndërmend për të. Në atë pjesë të vogël të një lagje të lashtë të Durrësit, e cila u zbulua, konstatohej ndërthurja e kulturave ilire, helene, romake e bizantine. Për shumë e shumë arsye, zbulimi duhej mbetur I hapur. Ishte dëshmi e historisë në vazhdim të Durrësit, histori të cilën qyteti ende nuk po mëson ta vitalizojë e ta vërë në shërbim të zhvillimit të vet ekonomik. Përkundrazi, ajo që shihet është një lloj qasje, me dashje ose jo, për ta dëmtuar e shkatruar atë. Kryqi me andrit I punuar me gurë të zinj në fushë të bardhë, me një sipërfaqe prej afro 7 metra shkatror, në kohën kur u zbulua në vitin 2005, ishte në gjendje të mirë në mbi 70% të sipërfaqes së tij. Tani, një zot e di se si është. E kanë mbuluar plerat dhe ne për të parë mozaikun duhet I drejtohemi fotografive, sepse atë të vërtetin na e kanë ndaluar ta shohim.